Këngëtarja e njohur Elbana Gjata është pjesë e listës së SPAK, ku do t'i nënshtrohet hetimit pasuror lidhur me përgjimet e fundit në aplikacionin Sky. Nga dosja e SPAK, që ka në bazë të saj përgjimet e aplikacionit Sky, janë zbuluar biseda të tjera kompromentuese të ish nëndrejtorit policisë të Tiranës Erzem Breçani. Në një moment ai ishte përgjuar teksa jep porositë të birit Eral Breçanit, separa se të dorëzojë një pistolet të fshi gjurmët e tij të gishtrinjve. Pas masakrës në ish-blok sërish në skenë del Elbana. 500.000 euro borxh ti transferoi nga llogaria e Elbanës. Aty ai përmend sërish këngëtaren Elbana Gjata dhe ndihmën e ofruar nga i dashuri i saj Ervin Mata. Nga sa kuptohet, Mata përdorte këngëtaren për të lëvizur paratë fituara nga trafiku i kokainës, duke qenë se vetë kishte të pamundur të lëvizte shuma të tilla nga një shtet në tjetrin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.